dashur të ketë shpërthime edhe pas shkrumbimit të autobuzit. Pra, do thoja që pista më e mundshme apo pista kryesore në cilën do të përqendrohen hetimet janë derivatet e mbartura, pra bidonat me benzin që janë mbartur, që si raportojnë edhe mediat e bulgare, është bërë tashmë e fshet, do thoja, e fshet publika, ashtu e kam përshkruar atë, se qindra agjensionet të cilët vinë nga shtetet, nga Macedonia e Veriut, nga Serbia, nga Bulgaria, por edhe nga Kosova, e kanë bërë si një tradit që para hyrjes për në Bulgari, pra derisa kthehen nga Turqia, qoftë për ekskurziona, apo qoftë edhe për ndonjë udhtim kështu normal, të furnizohen në për pikat e karburantit në Turqi për shkak të çmimit të lirë të derivateve që janë në këtë shtet. Janë këto pista kryesore për publike bulgare, të thoja që gjatë ditës së sotme kanë njoftuar se nesër do dal me versionin e parë fillestar pra për këtë ngjarje, për të grumbulluar gjithë informacionet, pra për t'i dhënë edhe për mediat, por edhe për familjarët, pra për të njoftuar se ku do t'i koncentrojnë në të ardhmen hetimet me këtë tragjedi. Po, të edhe një të fundit fare, cilat kanë qenë veprimet e institucioneve karshi këti zhvillimi, ka pasur një kontrol, ka lëviz diçka në drejtim, pasi ka ndodhur me këtë autobus, po jo se qëndrojnë shumë mirë gjithë ata autobus që qarkullojnë si në linjat brenda Maqedonisë, si në linjat ndërkombëtare. Madje për këtë u tha se ka kalu tre kufi derisa s'ka pas fare licencë për transport ndërkombëtar. Ka pas kontroll që të shikohet se si është gjendja në teren dhe të mos përsëritet një ngjarje si kjo. Drini, gjatë gjithë ditës kam një marur me këtë temë, pra me çështjen se si është arritur që një autobus i një agjensie transportuese të lëviz pa një licencë, madje duke kaluar tri shtete. Shtete jo do themi mjaft ku funksionon do themi ligji më tepër. Pra nga inspektorati shtetëror i transportit është na thënë se edhe ato kanë të pa qartë se si ka qenë e mundur në tre dogana, pra duke përfshirë Maqedoninë, doganën e Maqedonisë së Veriut, pra kalimin kryetar të Maqedonisë së Veriut, të Bullgarisë, por edhe të Turqisë, është e pa qartë se si nuk është kërkuar një licencë nga ana e doganierve për transportuesin, pra në këtë rast për agjensin Besatrans. Nga inspektorati i shtetërori transportit të Maqedoninë e Veriut është njësur me njerë procedura për hetimin e gjithë kompanisë, pra për të vërtetuar dhe për të parë se sa kjo kompani, sa licenca posedon, për sa autobus dhe kështu me radhë, ndërsa edhe nga dogana e Maqedoninë së Veriut është njësë një hetim i plot në pikën kufitare Deve Bajr, që lidhë Maqedoninë e Veriut me Bulgarinë, për të kontroluar, por edhe për të marrë në pyetje të gjithë të punësuarit e ndrimit, të ati ndrimit gjatë asaj nate kur ka lëvizur autobuzi, por edhe duke intervistuar gjithë këto palë të përfshira, apo të thëja gjithë këto përgjegjës kryesor, pra edhe për të ardhur për në një përfundim se ku ka ndodhur lëshimi dhe se si ka qenë mundur që një autobus i një agjensie turistike të mund të lëviz në atë mënyrë pa një licencë të dhënë nga... Nga kjo që thua, më shumë po mirën me rastin, por jo dhe me prevenimin e rasteve tjera eventuale një skanim të gjendjes totale. Me tre institucione, Drini, më ka ndodhur që herë njëra e hedh fajnë të tjetra, e tjetra e hedh të tjetra dhe kështu me radhë, pra asesi të merë në njëra përgjegjësinë apo të thotë se...